Mirëmbrëma, mirë se gjem shikues të nderuar edhe me këtë emision të drejtë për drejtë nga fusha e shëndetësis tashmë të njohur për ju Provita. Duke marrë parasysh faktin se jemi në sezonën, kur shpesh dhe shumë shpejt pritet të shfaqen epidemitë ndryshme, sidomos ato që kanë të bëjnë me gripin, por edhe për rrisit të tjera që kanë të bëjnë me institutin në fakt me qendrën e shëndetit publik Shkup dhe mënyrën e funksionimit, rolin dhe rëndësinë e kësaj qendre, ne do të thënë, vendosëm që këtë temë ta trajtojmë në emisionin e sontëm, por edhe një çështje tjetër që është si një farë lloj. Rrisi është se tani kemi edhe një drejtor të ri, i cili tashmë pothuajse një muaj është drejtor i kësaj qendre mjaft të rëndësishme për qytetin e Shkupit, edhe nëse marrim parasysh se shpeshherë, duke u nisur ndoshta edhe nga unë, i ngatrojmë domethënë Institutin e Shëndetit Publik me Qendrën e Shëndetit Publik Shkup, vendosëm që edhe një herë të realizojmë një emision ku do të mësojmë se në çfarë dallojnë këto dy institucione, e më saktë cili është roli i Qendrës së Shëndetit Publik në Shkup. Në studio kemi drejtorin e posa emruar, doktor Arben Ziberin. Nderimet e mia, doktor, mirë se erdhët në Provita. Faleminderit edhe juve për ftesën një herë dhe më lejoni të nëpërmjet emisionit tuaj të përshëndes të gjithë teleshikuesit e këtij tani më emision pothuajse 20 vjeçar. Dhe desha t'ju përgëzoj juve, sepse sinqerisht ne që jemi të fellës mjekësore kemi kriju një, ta them, edhe si mbarshmëri, ju jeni një lloj lidhshmëri mes neve edhe të gjithë njerëzve që ka nevoj për ndihmë mjekësore, për sugjerime dhe për... Prandaj, desha t'ju përshëndes të gjithë teleshikuesit e emisionit tuaj. Faleminderit, dhe njerit, kjo emision dhe me thënë nuk do ishte i plot, pa edhe shefën e re të repartit të mikrobiologjisë. Në ndërkohë, jeni edhe specialiste tashmë e mikrobiologjisë. Nderimet e mia, doktor Eriona, dhe mirë se erdhët edhe ju në Provita dhe besoj se do na sharroni mirë se cili është roli dhe funksioni i kësaj qendre dhe për çfarë krejt mund të drejtohemi tek ju. Faleminderit për ftesën. Mund t'ju ndihmoj edhe me Institutin e Shëndetit Publik, sipas më njohin, kam punuar atje për 10 vjet, tani bashkë me drejtorin jemi në ekipin e ri të punës për qendrën e shëndetit publik. Dhe ma mërmenja se shumë mirë i dini dallimin dhe rëndësinë e që të dy institucioneve. Ne në kësaj radhe nuk kemi përfaqësues të Institutit të Shëndetit Publik në Maqedoni, por me gjithatë disa herë kemi realizuar emisione dhe për atë qendrë. Shkojmë, do me thënë, me gjendjen momentale të qendrës e shëndetit publik drejtor dhe normal nëse marim parasysh faktin se tashmë ende një muaj nuk i ka që jeni drejtor, do të filloja me atë që ju mendoni dhe do të këshi dashur të ndani me Provitën, sa i përket rëndësisë e kësaj qendre dhe rolit. Qëfar në të vërtet të ofron kjo qendrë? Dhe ku e shikni ju rolin e kësaj qendre? Pa tjetër. Qendra e shëndetit publik, do me thonë, është një institucion shumë i rëndësishëm për ruajtjen e shëndetit të popullsisë, gjithësisht të popullsisë e cila jeton në rajonin e Shkupit. Ne si qendër për shëndet publik dallojmë prej institucioneve tjera pra mjekësore, sepse këtu ne prevenojmë, faktikisht parandalojmë paraqitjen, si që e cekët edhe ju në fillim të emisionit, të epidemive të ndryshme që mund t'jenë të rrezikshme shumë për popullatën, dhe me ekipet tona të cilët vazhdimisht bëjnë edhe dalin në teren, se puna jo nuk është vetëm në institut, në qendrën për shëndet publik, po është edhe punë e terenit, dhe me thonë që bëhen analizat të lloj-llojshme. Qendra për shëndet publik është e organizuar në disa reparte, si që në reparti për mikrobiologi dhe parazitologi, ku punon doktoresha Eriona, mande kemi repartin e higjienë dhe ekologi shëndetësore, kemi repartin e epidemiologjisë dhe kemi repartin e mjekësisë sociale dhe kemi repartin e shërbimeve financiare. Dhe me thonë, në 5 reparte është funksionon qendra për shëndet publik e Shkupit, se cili nga këto reparte ka shef ose udhëheqës përgjegjës të ati reparti, dhe me ardhjen time drejtor në qendrën për shëndet publik, si që e cekët edhe ju pak më parë, gati një muaj, ende nuk ka një muaj, dhe vendimi imi parë si drejtor ishte pikërisht emrimi doktoreshës Eriona, e cila është tashmë shefi laboratorit në mikrobiologji.
Edhe një çështje tjetër më intereson normal se thash apo jo se shpesh herë ngatrojmë këto dy institucione. A jeni të mvarur ajo nga Instituti Shëndetit Publik në nivel republikan? Ne gjithsesi se kemi komunikim me të gjitha institucionet shëndetësore në Republikën e Maqedonisë, duke filluar prej ministrisë, fondit të shëndetësisë, institutit i cili ju e cekët. Mirpo, Qendra për Shëndet Publik është institucion i pavarur. Edhe nga aspekti financiar, edhe nga atë se çka me çka në sferën të cilën vepron. Mirpo, ne kemi koordinim të vazhdueshëm me Institutin për Shëndet Publik, për shkak se të dhënat ne që i marrim prej terrenit, domethënë ne jemi qendra më e madhe në Republikën e Maqedonisë, ne mbulojmë qytetin e Shkupit, domethënë kryeqytetin e shtetit, ne u transferojmë Institutit për Shëndet Publik dhe në bazë të atyre të dhënave, mandej Instituti për Shëndet Publik ka komunikim me ministrin dhe bën politikat shëndetësore për vitin e ardhshëm. Kështu që kemi komunikim të vazhdueshëm me institutin. Mirë po, ne jemi si qendër jemi të pavarur prej Institutit për Shëndet Publik. Këtu desha domethënë edhe një herë ta sqarojmë këtë dilemë. Në këtë drejtim doktore, çfarë do kishit shtuar? Un kam një eksperiencë shumë të madhe edhe me Institutin e Shëndetit Publik, po dhe tani jam shumë e kënaqur që kam ndryuar punën dhe kam ardhur në Qendrën e Shëndetit Publik sepse në Institutin e Shëndetit Publik je vazhdimisht në kontakt me organizatat e huaja. Domethënë me organizatën botërore të shëndetësisë, me ECDC-n, Qendra Evropiane për Kontrollin e Sëmundjeve, dhe në një farë mënyre qëllimi dhe tani që fillojnë edhe bisedimet për të futur në Bashkimin Evropian, njëra nga një aspekt ku duhen bërë reforma janë në fushën e shëndetësisë. Disa nga reformat janë në parandalimin e sëmundjeve. Por në të vërtetë, duke punuar vetëm në Institutin e Shëndetit Publik, nuk e njeh realitetin. Unë në të vërtetë nuk e njeh realitetin. Ne jemi të edukuar, jemi me trajnime të shumta se si funksionon Evropa, por në të vërtetë nuk e kemi idenë se si është realiteti në rrethe. Dhe kjo është në Qendrën e Shëndetit Publik, domethënë jemi më shumë në kontakt me situatën në rreth. Në rastin ton në Shkup, në periferi, sepse si e dini, funksionon Instituti i Shëndetit Publik në krye me 10 qendrat e shëndetit publik. Tani prandaj, si të përshkruar realitetin dhe çfarë në fakt ja? Realiteti qëndron tek mentaliteti. Domethënë tek mentaliteti, këtu janë më shumë në kontakt me pacientin. Domethënë është shumë e rëndësishme të zhvillohet një ose është në një farë mënyre ekziston një farë bashkëpunimi multidisiplinar për të arritur një zhvillim të më tutejshëm dhe për të bërë pjesë e një Evrope, ne duhet të ndryshojmë mentalitetin në çdo celul. Në çdo celul, do me thënë, në çdo periferi, në çdo institucion, të mendojmë për një gjë të madhe. Mendo shumë dhe vepro lokalisht. Do me thënë, mendo në hapësirë më të madhe, ama duhet të veprojmë lokalisht. Në qendrën e shëndetit publik, në përmjet bashkëpunimit që ne si mikrobiolog kemi me higjenën edhe me epidemiologjin, ne kemi një farë informacioni se çfarë ndodhin për shembull në vazhdim të misionit mund të cekim, në firmat ku bëhet kontroll përpunimi ushqimit, në kontrollin e higjienës, në përspitale. Dhe me thëmë kemi akses absolut si profesionist të bëjmë studime dhe të marim të kontaktojmë me doktor klinicist ose dhe vetë me pacientit. Në një farë mënyre, pacientët janë të mësuar që të marim për analizat mikrobiologike si një nga laboratoret më të mdhaja në Maqedoni edhe në Shkup për analiza mikrobiologike është ajo e që në Qendrës së Shëndetit Publik. Nuk është, domethënë Institutit të Shëndetit Publik. Po unë besoj se e qendrës, domethënë sepse në institut mendohet se është një institut kërkimor. Pavarësisht se ata bëjnë analiza, domethënë të ngjashme me tonat, ata Instituti i Shëndetit Publik ka të bëjë me laboratoret referente. Domethënë çështje të rezistencës ose analiza më specifike duhet të çohen në Institutin e Shëndetit Publik. Analizat rutinë, që janë analizat mikrobiologjike, urinokulturat, për infekcionet urogenitale, për serologjin,
apo për infeksionet respiratorve të plagëve, mjekët familjar në përgjithësi dhe me traditë kanë që bashkëpunojnë më shumë me qendrën e shëndetit publik. Ndërpa vi po shohim disa sekuenca filmike atë sa patëm mundësinë apo jo edhe nuk kishim çasje, domethënë në çdo laborator se duheshte të vishemi, po deshe ta na parandaloni domethënë nga ndonjë infeksion të mundshëm ne apo jo si po në rregull me rregull se vdihja domethënë në laborator ka kritere të caktuara ne me këto kushte që kemi mundohemi të jemi të ndërgjeshëm për të ruajtur atë sigurinë e analizave në të vërtetë duhet të kemi që të jemi si një laborator. Po, se nuk me latë asprekin do një gjësë. Jo, absolutisht, sepse në një farë mënyre vetë struktura ndërtimore të izolon nga... Këtu është për shumë laboratori i mikrobiologjisë sanitare ku bëhet përpunimi ujit. Si që shikoni, ka kushte që mendoj që sterilizojnë, ne mundohemi të eliminojmë në maksimum kontaminimin. Vetë akreditimi siguron analiza të jetë sakt. Mënyra procesi për çdo procedurë që punohet, për çdo analizë, është e standardizuar, prandaj është i akredituar. I akredituar, do të thonë, që çdo pjesë e procesit është nën kontrol. Nëse aty janë 5 laborantë që punojnë, edhe ata bëjnë survejancën ose kontrolin e çdo hapi për të arritur në një rezultat kualitativ. Të jesh i akredituar, do me thënë që rezultati është i sakt. Sepse përveç punës së analizës, ka një sër proceduras administrative që duhet të mbahen fletore, protokollet, çdo punë që bëhet, shkruhet në ditare. Dhe kjo është rutinë në qendrën e shëndetit publik. Nga pikpamja strukturore, ne jemi të vetëdijshëm që ajo është një godinë e vjetër, kështu edhe do ishte shumë mirë të kemi një ndërtim në të ardhmen. Besoj se me drejtorin e ri, besoj me drejtorin e ri t'i hedhim idet në letër edhe të shikojmë për grande nga bashkimi evropian me IPA fonde apo nga OBSH-ja, që ne të mundohemi, pastaj sa do në e tolerojnë. Si do një kishit përgjigjur kësaj qështje? Kështu, pa tjetër, përshkak se, si që tha edhe doktoresha, tu bëhet fjalë për analiza shumë të rëndësishme për shëndetin e popullatës, përshkak se bëhet analiza edhe të ujit, edhe të ushqimeve, produkteve ushqimore. Dhe logaritin e se qëfar kushte ideale duhet të punohet. Duhet të kenda kushte shumë ideale dhe kushte shumë të mira që ne të kemi rezultat adekuat, sepse gabimi jonë është shumë, do të kisha thënë, do të kishte shumë fatal, në qofë se nuk do të ishin rezultatet e duhur. Mirë po, kuptohet se mundësit për momentin edhe të qendrës për shëndet publik, po edhe të Ministrisë Shëndetësisë, edhe të shtetit tonë, dihet se ne, pretendimi jonë është që ne sa më shpejt të jemi pjesë e Unionit Evropian, si që e cekuj edhe doktoresha, ku do të mund të thithim fondet nga jashtë, edhe pse jo bashkarisht ne të mundohemi që t'i përmirësojmë kushtet në qendrën për shëndet publik, po besoj se në të ardhmen, jo vetëm që do të mundohemi, po jam shumë i sigur që edhe do t'ja arim. Rego, drejtor, juve edhe ashtu, dhe me thënë, shumë nuk mund t'ju pyesh se qëfar keni bërë, se posa jeni emruar, por me gjithat, më duket, nëse nuk gaboj, nga jo që dëgjova, ka disa risi, dhe me thënë, të cilat keni filluar t'i realizoni. Do fillojmë me sigurimin e vaksinave, apo sigurimin e vaksinave do e lem pakës më vonë? Me qëfar do e kështë filluar ju, si një hap i partë që e bët, posa u emruat dhe pastaj normal se çfarë do bëni në dalë. Si hapi parë, prej se jam emëruar, jam munduar që harxhimet në qendrën për shëndet publik ti minimalizoj, ti shkurtoj për gjëra që në fokusin tim mendoj janë të panevojshme. Si hapi parë, ai ka qenë dhe do vazhdojmë edhe më andej që të bëjmë harxhime vetëm në interes të qendrës për shëndet publik dhe gjithë bashkarisht të shohim të dalim aty ku edhe synojmë. Sepse realisht gjendja në qendrën për shëndet publik dikur ka qenë më e mirë se siç është tani, sepse me të vërtetë ka shumë punë te ne, kemi shumë jo vetëm pacient, por kemi edhe klient që nuk kanë të bëjnë me
me smundjet, ne kemi shumë klientë nga shumë kompani të ndryshme që ne ju kurim shërbime. Po, ne ju kurim shërbime edhe qendrës spitalore në Shkup, kurim shërbime edhe spitaleve private, edhe shumë kompanive private, dhe kështu që mendoj se duhet realisht, duhet shkurtuar harxhimet, edhe duhet menduar për të ardhmen që ato financa që do të grumbullohen, mblidhen, ti kanalizojmë në sofistikimin e këtyre laboratorëve, për shkak se jemi realisht jemi një ndër laboratorët më të mëdhenj në shtet. Këto janë synimet e mia si drejtor I qendrës për shëndet publik, sa I përket çështjes së vaksinimit. Po, se e dim se është koha kur më veç duhet fillohet të vaksinohet populata nga parandalimin e virusit të gripit, sidomos kategoritë rrezikuara. E pastaj një çështje tjetër pakës më vonë edhe për morbidin, ku jemi me si jemi me këtë situatë. Ashtu po. Kështu, unë me ardhjën time në postin. Po flitet se ka nuk ka vaksina. Jo, ne juftova ku kishte jeni drejt për drejt në emision, do kemi edhe linja telefonike. Nga ky emision shfrytëzoj rastin që t'ju dërgoj një porosi të gjithë teleshikuesve dhe të gjithë ato grupe të cilët I cekën ju, të cilët janë të tanguara, se mos të hezitojnë sepse vaksina do kemi, mirëpo me ardhjën time si drejtor normal tenderimin për vaksinat. Keni ndryshuar, duket edhe e kam ndërprerë. Për një periudhë të shkurt, jo vetëm atë, por edhe disa tjera, por nuk është me rëndësi për tjerat, për shkak se në mbledhjen që kisha une me stafin udhëheqjes të qendrës për shëndet publik, kishte disa ankesa aty se prej kompanive të cilat ne furnizohemi me vaksina, për disa vaksina që unë I konsideroj të gjithë vaksinat janë të rëndësishme njësoj, edhe pse tash do kemi hym në një stin viti ku virusi I gripit do tjetë ma prezent, edhe une pashtë arsyshme të udhës që të ndërpres për shkak se në disa pjesë të tenderimit, ose në disa loje të vakcinave që neve na interesojnë, për shkak se kemi qytetarë që vinë në vaksinonë, jo vetëm për grip. Kemi neve edhe shumë smundje tjera që I parandalojnë vaksinim, po, edhe për ato, edhe për smundjet e ralla janë. Edhe smundjet e ralla, po, edhe mu raportua se për disa loje të vaksinave nuk ka interesim për kompanive të cilët I fitojnë këto vaksinat që realisht harxohen më shumë. Ideja ime ishte që ne ato kompani që ti kushtëzojmë me një fjalë që kur do ta sjellësh këtë ta vendosim si kusht që ta kemi të jemi të kompletuar dhe ashtu po. Po, ajo ishte ideja. Për atë, mirë po, nuk kishim kohë, realisht nuk kishim kohë për shkak se ne si qendër për shëndet publik Shkup bëjmë furnizimin e të gjithë qendrave tjera në Maqedoni me vaksina, edhe 10 qendrave tjera, duke filluar Veles, Kumanov, Tetov, Shtip, Ohor, domethënë, prej ne jemi ato që e bëjmë shpalljen e tenderimit, po. Edhe për momentin, domethënë, javën që kaloi kam në shkruajtur unë kontratën. Domethënë, mund të jemi të sigurt se do kemi dhe kemi vaksina, po edhe jo kemi, se edhe që do kemi vaksina. Jo, rastisht në emision se doli muhabeti sikur nuk kemi vaksina, nuk jeni pak me vonesë për fillimin e vaksina, vaksinimit të popullatës. Dëgjoj, nuk jemi me vonesë për shkak se ne jemi në koordinim të vazhdueshëm edhe me Ministrinë e Shëndetësisë për shkak se ende nuk e kemi edhe sot nuk e kemi të qartë se sa vaksina do të na jep Ministrja e Shëndetësisë se do të jenë disa vaksina edhe falas që do të jepen për njerëzit që cilët janë të rrezikuar siç janë të moshës mbi 65 vjeç, pensionistët. Vjet me sa e di unë ka qenë një çfarë. Po, nga informacionet që kemi marrë prej sektorit të epidemiologjisë, domethënë që vitin e kaluar ka filluar të edhe që kjo është një gjë pozitive, ka filluar të shpërndajen vaksina falas në përmjet në bashkëpunim me mjekët e familjes, qendrën e shëndetit publik edhe Ministrinë e Shëndetësisë, në përmjet softuerit ose programit termini im. Të gjithë
të gjithë personat mbi 65 vjeç, pavarësisht nga gjendja sociale, janë pensionist apo jo, do të vaksinohen falas, por do të funksionojmë në mënyrë të tillë që do shkojnë tek mjekuam me një udhëzim për tek qendra e shëndetit publik. Qendra e shëndetit publik do hapi ambulancën që do të ketë me një tim doktor dhe teknik nga ora 7:30 deri në orën 6 të darkës. Domethënë personat mbi 65 vjeç, gratë shtatzana, fëmijët deri në 5 vjeç me sëmundje kronike, kjo grup domethënë janë të lejuar pa pagesë. Do t'i kenë falas vaksinën. Kurse tenderi tjetër që thoni, lutem ti njoftoj shikuesi se tash e tutje, besoj se fajtojnë që mund të paraqiten në linja telefonike dhe të pyesin gjithçka që kanë të që ju intereson rreth vaksinimit kundër gripit, morbilit, analizave të cilat bëhen apo jo në këtë laborator, po ose nëse ka ndonjë vërejtje, besoj që mund ta bëjnë edhe ata, se ja, ju jeni transparent dhe do mundoheni që çdo problem të mundshëm, sa do kudo. Kritikat e pacientëve janë të pranueshme sepse ajo na bën të zhvillohemi më tej. Ne korrigjojmë gabimet, po. Vazhdon doktoresh, pastaj mbaruam atë me kategoritë. Domethënë kategoria tjetër e vaksinave që pritet është kjo e tenderit që drejtori sapo ai kanë shkruar dhe pritet, ato janë vaksina me pagesë. Domethënë si pas rekomandimeve të OBSH-s edhe të Ministrisë së Shëndetësisë, të Komisionit për Kontroll të Infekcioneve, rekomandojnë gjithë populata të marrin nga 6 muaj e sipër, është mirë që të marrin vaksinën e gripit, sepse bëjmë në atë, sepse është në gjitha studimet, më shumë në shtetet e huaja, sepse ne nuk kemi aq shumë si shtet kemi para të bëjmë studime të këtij lloji, është treguar që nëpërmjet marrjes së vaksinës parandalohet në mënyrë madhore shfaqja e gjendjeve të rënda të gripit. Imagjinoni tani në periudhën e shkurtit kur pritet të arritet piku, spitalet tona të mbushen plot me persona që ka nevojë për hospitalizim. Edhe pastaj shumë disa prej tyre mundet të arrijnë në gjendje të rëndë, po dhe shumë të rëndë. Ne, domethënë me çështjen e vaksinimit është situata që të parandalohet gripi të trajtohet ose në gjendje shtëpie me masa të lehta ose në nivelin e mjekësisë primare. Këtë qëllim ka përdorimi i vaksinës, të parandalohet shfaqja e komplikimeve, sidomos me pneumonie dhe encefalit, që kërkojnë hospitalizim dhe akoma më shumë që kërkojnë reanimin dhe që më mund të përfundojnë me vdekje në spitalet. Ju lutem, zakonisht jemi mësuar që prej 15 tetor ashtu të fillon vaksinimi i popullatës, e kështu me radhë qëndron kjo? Po, pa tjetër. Dhe a jeni të gatshëm, veç a keni filluar me vaksinimin? Ose kur mund të drejtohen për të t'i marrë vaksinat? Tani unë për nga ana mikrobiologjike për shpjegoj diçka për virusin tani. Se duhet të dim ç'është virusi, që dim për çfarë roli ka vaksina. Atëherë, nga pikpamja epidemiologjike, sezoni i gripit fillon në javën e parë të tetorit. Po, në tetor dhe përfundon në maj. Dhe në të gjithë botën, dhe në varësi të këtyre organizatave botërore shëndetësisë, dhe neve ndjekim të njëjtin sistem. Bëhet survejanca në çdo javë. Në çdo javë paraqiten numri të sëmurëve dhe ata të sëmurë bëjnë strisho të hundës për të përcaktuar genotipin. Të përcaktosh genotipin e virusit që qarkullon gjatë vitit, është të japësh informacion për prodhimin e vaksinave vitin tjetër. Sepse si që dini, kjo vaksin që ishte vjet nuk ka vlerë për vitin tjetër. Ato vazhdimisht janë të reja. Dhe me thënë, edhe ju, drejtor, gjatë gjithë kohës shifni që të siguroni ato vaksinat të cilat do të ndikojnë pozitivisht, jo vetëm të vim, të vaksinohemi dhe pastaj të mos kemi efekt. Normal që mos tjetë e rezistent. Apo mundeni, dhe me thënë, tjeni krahas vendeve në qiluar, dhe me të njëtat vaksinat dhe me të njëtën cilësi. Su, mos të ketë hezitim se i përket vaksinave, se ndëgjoj, edhe ashtu... Jo, rastisht po e realizit këtë mishën se kemi hezitim. Edhe ashtu... Jo, e dini edhe që fa ndodhi me epidemin e morbilit, nga se flitet, vaksinat janë cilësore, nuk janë cilësore, dhe ka një hutit e populata. Jo, rastisht vendosim që ta realizojmë këtë mision që edhe që pyesim juve publikisht janë cilësore apo jo dhe janë me efekt apo jo. Që të mos vaksinohemi kot. Me kompetencë. Nga jo që për dëgjojë. Me kompetencë e them se vaksinat janë cilësore edhe mos të kesh asë një hezitim, si që thash edhe më herët, se janë edhe cilësore, po edhe janë të duhura në varsisht prej asaj që për të cilën aplikohen, edhe besoj se kemi rezultate. Vite të kaluara,
pra doktoresha është këtu edhe Ceku se edhe viteve të kaluara edhe si vjet pra edhe shtohet sasia e vaksinat që edhe falas do të jepen dikund rreth 28.000 vaksina ministria e shëndetësisë falas do të na jap si vjet prej atin e dikund 8.000 do të jenë në rajonin e Shkupit kështu që ne edhe në fillim kur e fillom emisionin thash se roli i qendrës është që të prevenoj roli jonë është të prevenoj smundjet. Kështu që edhe për vaksinën e gripit, edhe për morbilin, besoj se do të flasim pak më vonë, me plot përgjithësi them se është vaksinat është një kategori e veçantë, doktor, shpesh kemi të smur ose më të moshuar, të cilët ndoshta nuk mund edhe të vinë deri tek qendra juaj për të vaksinuar. A ekziston mundësia eventuale që duket se nuk keni probleme mungesë veturave, ndëgjova ashtu, tash sa është vërtet nuk e di, keni 30 vetura, që rrahem ndonjë institucion tek ne në vend shëndetësor ka vetura në numër kaq të madh mund të them apo jo. A ka gjasa që një ekip unë tani nga pikpamje. Një ekip të shkon të vizitoj s'paku persona që janë më moshuar, që është problem, duhet dikush t'i merë, po edhe janë palëvizshëm ose janë me ndonjë diagnoz pak më të rrë. Për personat e palëvizshëm, kuptova se do ta shohim edhe këtë, edhe do mundohemi. Po nuk ka qenë ashtu. Tash kjo është thjesht nga ajo që unë ma merr mendja se kishte me qenë mirë. Tash si një lloj tjetër, po, për personat e palëvizshëm besoj se nuk është edhe aq problem që ne ta realizojmë një gjë të tillë, po për persona shif, nuk duhet të keq përdoret. Kupton, se me të vërtetë kemi shumë punë edhe ne në qendrën publik, edhe është problem edhe me kuadër për shkak se nuk mund vaksinën të shkon edhe të aplikon vetëm kuadër i arsimit të mesëm, pa tjetër duhet edhe mjek me tjene. Po, se duhet apo të merë edhe një anamnesë. Jo, për ajo që është më rëndësishme është rrugja e zinxhirit të ftohjes. Jo, vetëm atë, edhe se vaksinat kanë tankohon në ruën në temperaturë të saktuar, po, edhe kështu që është pak ndonjëherë duke dashur të bësh mirë, mund të bësh edhe më keq. Po sqaruam edhe këtë çështje. Po vazhdoni të bëni. Po, do të thënë ta sjell tek gjenotipi i gripit. Tani vaksinat që rekomandon OBSH-ja duhet të jetë katër valente dhe neve në tenderi. Deri kishim 3. Po, katër. Me sa i kam informacione edhe qendrën e shëndetit publik janë bërë kërkesa për të siguruar vaksina 4 valente, sepse gripi, gjenotipet e gripit që qarkullojnë janë tipi A me 2 gjenotipe, H1N1 dhe H3N2, edhe tipi B me virusin me gjenotipin Yamagata dhe Victoria. Me informacionet që kam unë nga kolegët e epidemiologjisë, është sepse vaksina që do vi është 4 valente dhe ka një spektrum më të gjërmbrojtje. Prandaj, sa më herë tani po bëhen përgatitjet, edhe tani jemi në hyrje të sezonit, rekomandohet sa më në fillim të sezonit, me të marrë informacionin që vaksinat kanë arritur, të interesuarit duhet ta kenë prioritet. Kush ka ndërmend? Vaksinohet, madje duhet edhe të caktoj termin, apo jo, që mos ketë një... Po, dhe duhet të vaksinohen, tani edhe pse futesh në sezonin e gripit, marrja e vaksinës rekomandohet gjithë sezonit. Megjithatë, më mirë është në fillim sepse duhet rreth 2 javë të krijohen antitrupat në organizmin tonë. Sa ko? Për afërsisht 2 javë duhet, do të thënë nga marrja e vaksinës, organizmi ti duhet 2 javë për të formuar antitrupat. Po, sa do vlen pastaj, sa do jemi ne të prevenuar? Ne jemi të parandaluar për këtë sezon. Po siç e thash, do të thënë që neve jemi të parandaluar për këtë sezon me ka dhe një sistem alerti që bashkëpunon me mjekët familjar, me qendrën dhe me Institutin e Shëndetit Publik, sepse gjenotipizimi bëhet në laboratorin e virusologjisë dhe përmbajtje diagnostik molekulare në Institutin e Shëndetit Publik. Ata janë qendër nacionale dhe ata bëjnë survejancën e gjenotipizimit. Dhe kur vinë raportet javore, për shembull nga këtë javë nuk kishte asnjë të sëmurë me grip, sot i morëm informacionet, nuk ka asnjë të sëmurë me grip, do të thonë nuk ka asnjë pozitive. Çdo javë në faqen e internetit dhe të qendrës, edhe të Institutit të Shëndetit Publik, shikohet kurba e të sëmurëve. Vitin e kaluar kishte një intensitet mesatar, do të thonë edhe të ngjashme me Shqipërinë, edhe ato të pritshmit. Nuk është një grip sezonal edhe kaloi me jo shumë pasoja. Por duke pasur parasysh se sa vaksina harxhohen tani, bëhet plani për vitin tjetër. Do me thënë, nuk mund të furnizojnë drejtorit ministria
për shembull 100.000 vaksina, kur e di që do arxhohen 5.000 ose 10.000. Kjo varet nga fluksi i njerëzve. A mendoni se më veç që të gjithë të cilët mendojnë se duhet të vaksinohen, janë duke u vaksinuar, e sidomos ajo mosha mesatare dhe përkundër faktit se domethënë ndoshta ka një profesion që takon shumë njerëz, është i rezikuar në një mënyrë apo tjetër, por nuk vaksinohen se duket se ende nuk e kemi shprehi, ndoshta edhe nuk di kulturë nuk e kemi ende. Ne do të kemi ashtu, po do të them një hezitim, një mosbesim, një droje. Pasi që... Se dikur edhe për gazetarët thonin se duhet vaksinojnë, sidomos ne që e kemi, do me thënë, sektorin shëndetësisë, është e vërtet që çdo javë, ka brenda javës nga 2-3 herë, vizitojmë klinikat, mjekët, takojmë me pacient dhe disi jemi të rizikuar, po nuk po na merr mendja, vaksinojemi. Shif, se vdje, kështu, une edhe ma herët kam punuar me vakcina, kur kam punuar edhe atë një ko bukur të gatë, dikun 5 vite, kam punuar me vakcinat edhe çdo herë kam hasur kështu pyetje nga prindet se vakcinat a janë të sigurta, se a duhet vaksinuar fëmijët, se dëgjojnë lloj-lloj lajme të ndryshme. Ja pra unë edhe një herë prej këtu shfrytëzoj rastin që them se çdo kush pa asnjë hezitim, pa asnjë çfarë dileme, mos të ketë hezitime edhe të vinë të vaksinohen, të gjithë ata që mendojnë se duhet vaksinohen, edhe është mirë të vaksinohen. Pra, dikun ne rreth 5.000 vakcina do kemi për grip në qendrën për shëndet publik që planifikojmë, varësisht prej viteve të kaluar, ne bëjmë një... Në dhe njeni bazuar në bazë të kërkesave nga vitet e kaluar, janë harxuar, po, që që si vjetë numri do tjetë edhe ma i madhë, në prej Ministri Shëndetësisë edhe e ceka edhe pak më herët, vjetë nuk, nësa e di dikun 20.000 vakcina janë dhuruar, si vjetë do tjetë dikun 28.000 vakcina, një numër pak ma i madhë, shpresojmë dhe besojmë se interesimi do tjetë edhe ma i madhë. Mirë po, të ne në pjesën e tyre që nuk do t'i paguajnë vakcinat, si që cekëm edhe ma herët, janë persona që pensionistë, dhe me thonë, të moshës dikon, 65 vjeqare, personat me smundje. Se kusoni pensionistë, dhe me thonë, shumë në natona nuk kanë punuar. E përmëndëm që personat bi 65 vjeqë, pa dëllim nga statusi pensional, kështu e thamë, besoj. Edhe njerë, pëse të mosë dëgjën mirë, që... Edhe mandej fëmijët që janë me smundje kronike, po edhe jo të mësë fëmijët. Gratë që të zënëm duke dojke? Po, edhe normal është mirë që prej tash të fillojnë që të në përmjet mjekve amë të bëjnë termin, përshkak se ne do të kemi një ambulantë e cilë do të punoj. Do punon edhe ditën e shtunë? Nuk kemi informacione për ditën e shtunë, po do e diskutojnë, nëse eventualisht kemi nevoj prapë. Shqip, mërësisht prej dinamikës që do të ketë virusi, ne do të shofim, a do të jetë arsyshme që të punojmë edhe të shtunave, po sigurisht ajo edhe nëse do t'jetë në muajt kur edhe numri të prej kur ven nga virusi i gripit do t'jetë edhe më i madh. Cili muaj ishte kur do... Dikur muaj shkurt. Muaj shkurt është piku, kështu është parë në gjdo vit. Të me thëmë fillon në tetor, piku arri në shkurt edhe... Dhe pastaj fillon të bjerë nga maj. Nëse nuk gabojnë regullë. Nëse mendoni se përfunduam me çështjen e virusit të gripit, ndalemi në disa çështje tjera. Përveç vaksinimit, ose të përfundojmë edhe me çështjen e morbilit, drejtor, si është gjendja tani, sigurisht i keni dhënat u qetësua pak situata, gjendja, ma merë mendja se po, se e shofë se nuk ka. Po, është qetësua, do me thonë. Po, qëfar do kishit thënë në aspekta asaj, se ja se qëfar ndodhi ajo, dhe në qëfar gjendje erdhëm, do me thonë, ne si vend, duke hezituar se a janë vakcinat efektive ose nuk janë. Gjithse dorën zemër, nëse veç kam dëgjuar në një konferencë, kam dëgjuar në një konferencë, kam ndjekur pavarësisht, në momentin vaksina është efektive e morbilit, vaksina është, po është shumë problemë, shumë ndjeshme ndaj dritës, pra ndaj shumë në rëndësishme mënyra se si aplikohet. Të më thënë, janë qaste të vogla që ndikojnë në injektimin ose në formimin e antitrupave
për morbilin. Nëse shtetyn do të kishte shumë para, do ishte shumë e suksesshme të bënte një seroprevalencë të popullatës. Për personat që kanë marrë vaksina, të shikojmë pas disa vitesh se si është gjendja e imunitetit për këto persona. Por fakt të keq që ne nuk i kemi këto kapacitete, por megjithatë vaksina nuk ka studime që tregojnë që vaksina nuk është efektive. Studimet e kanë treguar që është shumë efektive. E morbilit. Po, po, në rregull. Pra është të shofë çfarë tjetër do thonin këtë drejtim drejtë? Kështu, do të thonë është shpall me se e shof tani në Republikën e Maqedonisë së Veriut me datën 2 janar është shpall epidemi e morbilit dhe janë të diagnostifikuar 13 persona në që kanë qenë të diagnostifikuar, të gjithë kanë qenë të hospitalizuar, dhe me thonë, të 13 personave, shenjët klinike, të ato persona kanë qenë, dhe me thonë, temperaturë lartë, kolitje, skuqje në fytyrë dhe në trup, dhe në bas të këtyne rezultateve, mande po ashtu është bëhe dhe analizë laboratorike, dhe në bas të kërejt këtyne rezultateve, i është propozu Komisionit për smundje të mbran Ministrisë të Shëndetësisë dhe është të shpallur epidemia e morbilit. Ose frustit, prej, po. Po, prej 2 jana. Mirë po, tani gjendja ka ndryshuar dhe presim çdo ditë që ai vendim të shfuqizohet dhe shpresoj se në kohë shumë të shkurt, një periudh shumë të shpejt ne do ta shpallim si të përmbyllur ose që nuk kemi raste tjera të cilët janë paraqitur. Mirë po këtu vlen të theksohet se është rrit numri i të vaksinuarve shumë, diku ka qenë diku 76%, po tani është deri në 95% kam mbri numri që do të thonë është përfshir pothuajse të tërë. Në aspekt të organizimit dhe funksionimit të qendrës drejtor, jeni drejtor, pas një drejtor deri tani që ka kaluar në Provita, ka qenë i ftuar në Provita, nuk ka shpëtuar pa e pytur, dhe me thënë, çështjen e punësimit, dhënjes së shansave që edhe mjekët tanë të punësojnë, po edhe profilit e ndryshme, kështu si qëndroni në qendrën e shëndetit publik të Shkup? Shif, qendrën e shëndetit publik ka dikund, jo, dikund për sak, 152 të punësuar, prej atyre kemi, dhe me thënë, mjek specialist, të gjithë janë mjek specialist në qendrën për shëndet publik, dhe kemi edhe kuadër të profilit të mesëm. Përqindja, për fat të mirë, në qendrën për shëndet publik është e lartë e jona, dikun të rreth 22% jemi të përfaqësuar në qendrën për shëndet publik, që besoj se është numër goxha i madh në krahasim me shumë institucione të tjera, po. Edhe unë si drejtori i ri në këtë qendër do vazhdoj që ai numër edhe të rritet, pse jo? Për shkak se çështja e punësimit është kyçe për çdo njerëz që mbaron diçka, studion diçka dhe ti sigurohet një vend pune. Me të vërtet janë kushtet në krahasim me institucionet tjera shëndetësore janë shumë të mira, do kisha thënë. Po nuk do të nguroj ta them se edhe pagat tene janë disi në nivel pak më të mirë se qendrat tjera për shëndet publik, dhe kështu që përfasimi jo në këtë qendrë është... Po, ajo është subjektive. Po, ju pësa e keni... Ne vetemi krasimin me Evropën, ne të ndonë drejtë Evropës dhe akoma pagat e nuk janë najshumë. Dhe nuk mund presin greva për juve, apo të shkatë në lini pa... Jo, absolutisht, jo. Kushtime shtemi, se asë njerë me pak nuk mund të knaqë njerë me pësa do që është edhe. Po, duhet i mbështesim kolegët. Edhe... Në njerë. Në drejtë punë, në drejtar. Edhe funksioni im në rolin e menagerit, ose drejtorit në këtë tjendër, do tjetë që unë të krijoj marrëdhënie të mira edhe me pushtetin qendror, qeverinë, gjithsesi ministrinë, me fondin e shëndetësisë, për shkak se puna jonë realisht varet edhe nga këto dy institucione, kështu që besoni se çdo ditë jemi në komunikim të vazhdueshëm për të përmirësuar edhe kushtet e punës, po pse jo edhe të gjithë ato që na nevojiten për të qenë më të suksesshëm.
që të jemi edhe më të motivuar në punë. Mendoj se shumë gjëra duhet edhe më mirë bërë, për shkak se realisht do ta them se edhe kemi mundësi. Sa respektohet gjuha shqipe në institucionin e juaj? Edhe kemi kuadër. Po gjuha shqipe në bazë të asaj që e shoh prap, do ta them. Nga ajo që e shihni ju. Nga ajo që e shihni. Megjithatë, mos ta them, mos ta them. Janë disa pyetje pakës më të. Jo, jo, është pyetje shumë e vërtetë. Për shkak se po, për shkak se meritojnë përgjigje. Po, patjetër. Ne kemi, domethënë, tani ligj i cili na garanton dhe na detyron që ne gjuhën shqipe ta aplikojmë në çdo institucion në shtet. Dhe une ja ju them këtu se asnjë dokument, domethënë në qendrën për shëndet publik nuk e nënshkruaj nëse nuk është në dy gjuhë. Mendoni edhe dokumentet gjyqtare edhe çdo gjë, bukvalisht. Do të thënë kërkesat për të drejtori bëhen në dy kolona, në njërën anë është maqedonisht, në anën tjetër është shqip, edhe disa rezultate që ne kemi faksimile të bëra vetë, do të thënë kur vjen puna rezultatet që shkojnë nëpër klinika, përdorim faksimile dhe ato janë në dy gjuhë. Ajo që është për të avancuar tani është softueri që është i programuar që më parë. Softuerin planifikojmë këtë vit për dhënien e analizave ta t'i bëjmë një update që të bëhet më koherent në dy aspekte. Në aspektin e përmirësimit se qëllimi i një mikrobiologu, pavarësisht se punosh, është të jep raporte sa më kualitative. Kjo do të thotë që të jenë të gjitha të dhëna të dhura në këtë raport, të kemi mundësi të dërgojmë edhe me mail, për në këtë moment të tanishëm ne nuk e kemi dërgimin me mail, dhe dygjusimi mund të jetë një gjë tjetër që mundet të vendoset, ajo është pak më e vështirë në raport, po do mendohet. Kështu, mendoj se dikund mbi 90% në qendrën për shëndet publik është e aplikuar gjuha shqip. Rebo, janë mirë mbasi marim këto informacione. Kemi edhe këtu edhe dokumente zyrtare edhe mund të shihni se janë. Nuk mund të shoh, por eventualisht ndonjëra nga këto kamerat që i kemi këtu, nëse fokusohet, ajo varet nga regjisorja jonë derisa. Këtu tani po shoh Answer PCR-in, është një metodë molekulare në inserti që keni futur, kjo është një avantaj që kemi në rastit e epidemive. Ku ka ndo një epidemi ose ndo një helmim, epidemiologët dalin në teren edhe marrin rezultate. Kemi dy loj metoda, është metoda kultivabile, të cilat edhe të akredituara, por ndërko në përmjet metodave molekulare japim rezultatin për gjysëmore. Në më thënë, i vendosim përpunimin e analizave paralelisht në dy metoda, kurse metoda tjetër e konfirmohet për të konfirmuar kap 3 deri në 5 ditë. Por duke pasur një metod më të shpejt, e mundëson kolegët epidemiologjisë dhe të higjienës të dalin në teren dhe të japin informata për të vepruar në vëndin ku ka ndodhur helmimi. Në më thënë, kjo është një avantaj që e ka qendra e shëndetit publik. Në krahasime të tjerët. Në rregull. Në kontekst të trajtimit të pacientëve, ju thatë se kemi edhe ambulantët të cilat vizitohen për shumë marjen e shtisove, analizat e ndryshme. Në këtë drejtim, a mund na informoni edhe njerë, ose të na përkujtoni, ose për ata që nuk e dinë, do me thënë, qëfar krejt analizat mikrobiologike. Bëni mikrobiologike që të dinë, do me thënë, a mund vim vetëm për ndonjë analizë konkrete, apo ndoshta mund i bëni. Tani, në... Keni një palet shëmbimesh për pacientet? Kemi një palet shumë të gjërë analizash mikrobiologike që zhvillohen në qendrën e shëndetit publik. Këto janë të shumë llojshme, edhe ne, do me thënë, mesatarish kemi kryem rreth 8000 analiza në muaj. Në krahasim me muajt e verës që ka pak një ulje të analizave, në muajt e tjerë të vitit arrin deri në 8000 analiza në muaj. Organizimin e punës e kemi disi shumë funksional, ka nevoj për të përmirësuar, po përsëris shumë funksional, kemi pultin e pranimit, aty ka rreth 4-5 teknik laborant, të cilët edhe, që nuk e përmëndëm, Instituti Qendra e Shëndetit Publik, dhe me thënë, është akredituar me ISO 9001. ISO 9001 siguron një bashkëpunim midis qendrave, dhe me thënë, ndër institucional, në mënyrë që të arrijet një kualitet më i mirë. Edhe
cualitetin më të mirë është dhënia analizave dhe shërbimi I klientit ose I pacientit. Në pultin e pranimit, vetë akreditimi ISO 9001 siguron një qarkullim të pacientit në mënyrë të tillë që grumbullimi I pacientit të më njëherë të eliminohet, të më njëherë të pastrohet. Ka aty rreth 4 laborantë shumë profesional. Në analizat mikrobiologjike ka një rëndësi shumë të madhe nga momenti I marrjes së analizës, transportimi, përpunimi, dhënia e raportit, e rezultatit. Pastaj kemi të ndarë shefet këto laboratorit, kemi laboratorin për infekcionet urogenitale, serologjin. Po, shpesh dhe gjojmë tani unë të shprejmë kështu për analizat e, ose urinës, urinokultur, e bëni apo jo dhe të kjo? E bëjmë pa tjetër, po. Në me thënë urinokultura është një ndër analizat më të shpeshta që ne kemi, që e bëjmë. Është një metodë që për rastet që janë negative, rezultati merret të nesërmen, sepse bakteret ka nevojë të mbillen në terren e ushqyese. Për 24 orë ato inkubohen, ditën tjetër bëhet identifikimi dhe përgatitja e ndjeshmërisë ndaj antibiotikëve. Në krahasim se un kam pasur shansin të qarkulloj në disa laboratore, edhe të tjera, ne që në janar të këti viti punojmë me EUCAST-in, do me thënë të gjitha protokollet për interpretimin e rezultateve në lidhje me ndjeshmërin antimikrobiale në për këto izolate, i referohemi qëndrës evropiane. Do me thënë mundohemi sa më sakt të japim këto rezultate për urinokulturat shumicat, punojmë me aparatet të automatizuara që eliminojnë gabimet me dorë që mund të bëjnë laborantët. Pastaj kemi, pastaj kemi laboratorin për infeksionet respiratore. Në këtë laborator janë I futim brise strishot. Strishot po prap njerëzit e njohin me emrin brise. Strishot nga hunda dhe nga fyti, nga strishot nga veshi, nga syt, edhe gëlbazën. Kemi laboratorin për infekcionet e indeve të buta edhe të kockës, do me thonë briset nga plagët, ose nga lëkura. Kemi laboratorin... Analizat gjaku, diçka bëni? Nga për analizat e gjaku, do me thonë, kryesisht për serologjin, ne bëjmë analizat paketën e torqit, që është... Që është për... Kejde se jo të gjithi dim që farë është ajo... Për gratë që janë... Gratë që janë... Shtatë zana, do me thënë, pa tjetër që e marin këtë udhëzim prej mjekut familjar, janë 4 analiza që shkojnë urogenitale. Kjo është screening për gratë shtatë zane. Torë që është toksoplazmoza, rubella, citomegalovirus, edhe herpes simplex. Ne imi të pajisur vazhdimisht me këto lojë analizash edhe me sa e dini. Do t'i këtheni pacientët nga se nuk I keni ato si që është një shpesherë? Jo, nuk e kemi praktikuar. Reagens, apo si ishte ajo një qështje? Qështja... Që ku këtheje shpesh... Po, jo, nuk ndodhë. Nuk e kemi, e kemi shpesh ndodhin që pacientët për shumë të këtheje në disa nga laboratorit. Jo, pasit që kemi shumë pacient, dikun 8000 pacient në muaj, si që u tha këto, po, 8000 analiza në muaj, ndo njëherë, deri sa jam unë aty nuk ka ndodhë që mos të ketë kështu reagense, po besoj se do të kemi kujdes që në të ardhmen mos të ndodhë mos të ketë, për shkak se duhet ju krijojmë shërbim të gjithë pacientëve që vinë aty, dhe desha ta ceki këtu të ndërlidhëm se kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm me pothuajse të gjithë ginekologët në mjekët AM, ginekolog në qytetin e Shkupit, kështu që kemi shumë pacientë, edhe nuk lejojmë që të ngelim pa reagens. Këtu desha të ndërlidhëm edhe diçka tjetër, se doktoresha deri tani shumë mirë elaboroi edhe foli për pjesën e mikrobiologjisë, mos të harrojmë edhe analizat kimike ne që I bëjmë, se kemi edhe laborator kimik që jemi po ashtu të akredituar vetëm ne, dhe bëjmë analizat të produkteve ushqimore, që është shumë e rëndësi. Dhe këtu po ashtu më është thënë prej ditës kur kam ardhur se duhet të punojmë në këtë drejtim për shkak se ne ato analiza janë në interes direkt tonin të qendrës për shëndet publik për shkak se ato analiza paguhen
Edhe... Më thënë, bugjetin ju më tepër prej tyremi, nëse sa prej pacientëve, ashtu i bje. Jo, nuk i bje për një pjesë të bugjetit që më herët, Qendra për Shëndet Publike ka siguruar edhe nga laboratoria kimike. Bile më është thënë se diku, më herët edhe dy ndrime është punu në atë laboratori, tani nuk është ai rast, dhe mendoj se aty pak kemi një do kisha thënë një problem me agjencionin për ushqim, i cili nuk na dërgon mostra sa duhet, për shkak se ato janë më kompetentët dhe ato i shpërndajnë mostrat se kush duhet t'i bëj analizën e ushqimit. A do një thoni si kur ju anashkalojnë se ashtu, i favorizohen laboratorit tjera. E tjera, po mirë po ne jemi të akredituar për atë punë dhe unë e kam vazhdimisht kontakte me shumë afarist që kërkojnë të kthehet si që ka qenë, përshka këte ne marin edhe rezultat ma të besueshëm, edhe ma shpejt, edhe është ma konkurent. Pse është konkurente Qendra e Shëndetit Publik në krahasim me institucionin e shëndetit publik, me institucionin e veterinarisë? Avantazhi ynë është sepse... Ajo më duket më lindi një ide që të tri institucionet do të marrë në një emision dhe do të shohin se si po... Pa tjetër, bisë për vendimin tim, diskutimet janë në për zhvillimin në mëtejshëm, dhe më thë nuk kemi kundra absolutisht, tani edhe pse, ajo që është e rëndësishme tek ne është sepse ne analizat tani e ujit dhe të ushqimit janë në të vërtet pjesët kimike këto, ama kanë janë në sektorin e higjenës, nga ana kimike, për shumë. Aty, komentin e jep, do më thënë analizën e kryet në laborator, po komentin e jep edhe dhe doktori higjenës. A jesh një doktor specialist i higjenës, që vete, pasta, do më thënë që ka një eksperiencë në teren, bën edhe konsulta, edhe për regullimin e mëtejshëm të situatës. Është specializuar për atë. Është specializuar vetë fjalla, tjetër në vend, nuk është që nuk është i specializuar. Jo, pa tjetër, ama epidemiologia e terenit, higjena e terenit, ka dëllim nga higjena akademike. Dhe Qendra e Shëndetit Publik ka pikërisht komunikimin me komitentin. Kemi për shumë edhe trajnimet për... Në trajnimet i mbajmë, po. Trajnimet, do me thënë, jemi nga aspekti organizativ dhe ashtu si që ka qënë e menduar para disa vjetës zhvillimi i, edhe atë nuk e kemi menduar, ne kanë qënë politika të më pashme. Që kanë sjetë këtë vendim dhe cilja laboratorime që farë do merët? Po, pa tjetë, do me thënë, i bje që të jemi të vazhdimisht në komunikim, kur sigurojmë për shumë një rezultat ka të marrë fjallën për mikrobiologjin, sepse unë me kolegët e mi japin rezultatet për mikrobiologjin. Neve e përgjigjim edhe konsultohemi, rezultati shkon nga reparti higjenës. Më të më vazhdimisht jemi në konsult. Nëse unë japë një rezultat për mikrobiologjin e ujit, atëre kemi dhe një standart për mostrimin e ujit. Pra ndaj është shumë delikate, neve jemi këtu për të promovuar që ndrën tonë, pastaj klientët janë të ndërëtuar të shkojnë që vendosin. Mirë po, ato janë klientët për cilën normal, ato do vendosin, mirë po, kemi problem, si që e ceka, këtu se kufizohen me një qëfarë mënyre, edhepse dëshira, vullneti është ndryshen nga e që në tjero. Nuk dojë shka me ndoni pëse kufizohen? Pa, dhe ato duhen studiuar nga një ranë. Ata që dëgjojnë dhe të studiuar, nuk jam i një se nuk kam përfaqësues të laboratoreve tjera. Këtu se për ndryshe do e bënim një debate dhe do të regonin kushtet qëfar ofron dhe letë... Edhe në disponim edhe të hapur edhe mendojmë se jemi në favor vis-a-vis tjera. Regull. Krejt për fund, do me thonë, diçka që ju si drejtor mendoni se... Ja, shfridzojnë i rastin prap, nëse keni ndo një mesasht me qenë se jeni tash drejtori ri, ndo shta keni nevoj për përkrahja, apo jo, se keni detektuar ndo një problem dhe me ndoni si do i zgjidni, ose shpalos një shkurtimisht në një plan për cilin, do thoja që para si gjithasht ka të bëj me shëndetin e qytetareve. Do me thonë, qoftë për parandalimin e smundjeve, ose për mirëmbajtje në shëndetit tonë, apo jo? Po, roli edhe i Qendrës për Shëndet Publik, si që cek, gati një orë këtu, është që atë që ka e thash, parandalimi i disa smundjeve. Dhe puna ime është vazhdimisht, edhe do të vazhdojnë atë drejtim, që
unë të krijoj kushte më të mira njëherë për të punësuarit në qendrën për shëndet publik, respektivisht edhe për pacientët të cilët ne i kemi, se ne jemi për ato aty, dhe me atë që çka di unë dhe mundësi që na japin instruksione tjera që janë faktikisht duke filluar prej Ministrisë Fondit të Shëndetësisë, të cilë di përmenda më herët, po edhe qeverisë, do mundohem maksimalisht që në qendrën për shëndet publik të vendosim edhe standarde më të mira, më të larta. Edhe riparimin ose edhe, godines, pashtu, po, edhe riparimin e godines, po edhe përmirësimin, atë dhe desha them, përmirësimin e kushteve për punë. Më thonë, ideja dhe synimi im është ky që ne mos të jemi aty ku jemi, po të ecim në aspekt pozitiv edhe atë me hapa shumë, shumë të shpejt për shkak se realisht e them se jo se jam shumë koti, po kemi edhe potencial edhe mundësi. Nuk dyshoj se do ja dalim. Drejtoresh, disa emisione më parë, bile edhe u morën vesh ashtu, mos ju kërkojnë nga ju që të themi dhe me thonë ose të na sharoni se si dhe cilja është parandalimi më i mirë qovë nga virusi gripi, qovë nga ndë një virus tjetër e kështu më radhë, ose thënë më saktë të kemi një shëndet më të... Më të mirë, ju shpesh dini të thoni, laj duart, laj duart dhe laj duart. Këshillat e juaj janë këtë drejtim qoftë si përgjegjëse tashmë e një laboratori, një të rëndësishëm, qoftë si doktoresh, para si gjithash. Për fatë të keqë, do me thënë, programet parandaluse shumë neglizhohen edhe nga ana e ministrisë. Do me thënë, shumë edhe në bugjetin e shtetit, shumë pak... më resurse ndajnë për programet parandaluse. Pra ndaj edhe telishikuesi do kërnaqen vetëm me një emision tuajnë, po nëse do kishte më shumë budget, atëre do organizonim kampanja edhe më të mëdhaja për larjen e duarve. Konkretisht, njërzit shkojnë të doktori kur janë sëmur, edhe doktori i orienton në qendrën ton, i orienton vetëm në repartin mikrobiologjik për të bërë në një analizë. Në momentin që ata vinë tek ne të bëjnë një analizë, edhe do me thënë, duhet të sigurohen që shërbimet, për momentin ne jemi dhe aty 3 mjek, do me thënë që jemi, do me thënë, për 7 orë, nga ora 7 e gjysëm deri në orën 2, jemi të disponushëm që të shpjegojmë, do me thënë, të pranojmë materialet, por nëse ka diskutime ose dyshime, ose ata ka nevoj të diskutojnë, ne jemi të disponushëm që t'i ofrojmë shpjegim të rezultatit që i kemi dhënë. Edhe kjo është edhe një zhvillim në mentalitetin e zhvillimit të mikrobiologjisë klinike. Deri tani, do me thënë, neve nuk e kemi idenë se çfarë ndodhë me rezultatet tona. Ne i përgjigjim rezultatet, futen në software, pacienti i merë edhe shkon. Nëse ka në një pacient që do të diskutoj çfarë është në të vërtetë ajo bakterie dhe çfarë do të thotë, ne jemi aty për t'u shpjeguar. E kemi praktik apo jo, doktoresh, ju kërkojnë juve dhe për shembull? Unë kam personalisht praktik, por ata pacient që kanë nevojë vijnë. Do të thonë ata që nuk e din ose nuk janë të orientuar. Shkojnë te mjeku am dhe mjeku am ma merr mendje ku zona. Nuk e din ajo që tani mendoj që ne të fusim në mikrobiologjinë. Don është komunikimi me mjekët edhe me pacientët. Dhe kjo bëhet me qëllim, do me thënë, për një vit, duke filluar nga janari, deri në dhjetor, unë do ndjek për shëmu të gjithë pacientët me infekcione urinare. Do marë 3-4 ambulanca, ose disa ambulanca, një që ne i kemi në plan që bashkëpunojnë më shumë e ne, mund të bëjmë një pyetësor që të kemi një ide që edhe doktori të njefë kush i lexon analizat, edhe pacienti dhe kështu rritet bashkëpunimi midis atyre tre personave kryesor, mjek, pacient edhe diagnostikus, mjek i laboratorit. Nëse ne arrim të kemi një komunikim midis këtyre, atër ndihmojmë njëri tjetrin në dhënien, në trajtimin e sëmundjes. Edhe në dhënien e sakt rezultateve dhe leximin e sakt rezultateve, më mërmenja. Për shembull, mjeku familjar duhet të ka një nevoj për një loj antibiotiku. Me thënë, neve nga ana e laboratorit testojmë antibiotik të tjerë, për shumë. Tani po përgatisim protokolle, do t'i bëjmë update në faqin e internetit, po dhe të mundohemi të komunikojmë me mjekët se çfarë do të thotë një rezultat kualitativ mikrobiologjik. Do me thënë, do mundohemi bashkarisht të sigurojmë marjen adekuate, transportin, përpunimin edhe referimin për
kjo është një plus që unë besoj që do të arrim me në vitin që vjen, shumë shpejt. Ishte kënaqësi ti që dëgjoj, ti dëgjoj edhe planet e juaja për të ardhmen, besoj se çdo herë kur do kemi nevojë për ju, për këshillat e juaja sërish do vini në Provita dhe drejtor, besoj se gjitha këto që i thatë sonte në emision, po edhe para se të hyjmë në emision, gjitha këto plane do t'i realizoni ashtu siç e keni menduar. Dhe kjo, siç ju thash edhe më herët, ne nuk dyshojmë në kapacitetet tona dhe ketë, kretë ketë qka e theksuam këtu, është edhe e filmuar, e incizuar. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Ja, pra, shikues të nderuar, do me thonë kaq edhe me këtë emision të sontëm. Unë sërish ju le takim të hënën e ardhshme dhe besoj se edhe atëherë do në ndishni dhe gjithsesi do keni çfarë të pyetni apo të sugjeroni dhe të kërkoni nga ne që të trajtojmë do një temë për cilën do shta ne si programe kemi lëshuar. Me gjithat, dhe me thënë, ne jemi para se gjithash për ju këtu, pra i paranojmë gjitha sugjerimet, kritikat dhe idete juaja. Deri të në nërshme, mirë beqë.